Abraham i hati ynë, a nuk u shfaqsua me anë të veprave kur ofroi birin e vet Isakun mbi altar? Ti e sheh se besimi vepronte bashkë me veprat e tij dhe se nëpërmjet veprave besimi u përsos. Kështu u përmbush shkrimi që thotë edhe Abrahami i besoi Perëndisë dhe kjo ju numërua për drejtësi dhe u quaj miku i Perëndisë. Ju shikoni pra se njeriu shpajsohet nga veprat dhe jo nga besimi. Gjithashtu, a nuk u shpajsua edhe Rahabi Lavirja nga veprat kur i priti të dërguarit dhe përcolli nga një tjetër? Sepse sikur se trupi pa frymën është i vdekur, ashtu dhe besimi pa vepra është i vdekur. Amin. E falenderoj Zotin vlezër, në ratë të parë për bashkësinë që Zotin e ka dhenë në praninë e tij. E falenderoj Zotin motra dhe vlezër, sepse është hiri i Perëndisë që jemi mbledhur të gjithë së bashku. Është vepër e Zotit, motra dhe vlezër, që të jemi të mbledhur të gjithë së bashku, sepse është Zoti ai vlezër që na zgjodhi për një vepër. Nga vdijem në shakë. Këtë vepër që ka nisur Zotit, motra dhe vlezër, do të aprofundoj. Çdo njeri thot, motra dhe vlezër, që dëgjon zërin e Perëndisë, delet e mia e dëgjojnë zërin tim dhe në ndjekin. Lafti e më të shenë. Në këtu botë që ishim të gjithë motra dhe vlezër, çdo gjë që na afroj, çdo gjë që shikonim motra dhe vlezër, nuk sillte asnjëherë paqe në zemrën tonë. Sillte vetëm trishtim dhe zhgënjim kjo botë. Dhe brenda shpirti ju në motra dhe vlezër që i përket Zotit, thriste, nuk mund e me. Dhe ne nuk ishim një gjendje në motra dhe vlezër që të çlirëroheshim nga litjet që na kishte bërë Elimi, nga ofertat që ne i kishim pranuar, motra dhe vlezër, aleluja. Shpeshherë thoshim me veten tonë, po si gjithë të tjerët dhe unë, po ku të shkojnë të tjerët dhe unë. Dhe kjo çfarë bënte motra dhe vlezra, aleluja, na zhyt të thellë në fenë. Por Zoti që ishte gjithandej motra dhe vlezër dhe kujdesej për çdo njeri që bëtiste brenda vetes ti, Zoti na u përgjigj dhe tha, biri imi të dua, biri imi, kam një vepër me ty, nëse ti e dëgjon zërin tim, nëse ti ma mua zemrën, unë do vidhë në ty dhe do të bëj banesë. E falenderojmë Perëndin. Dhe ne thirëm Zot, nuk mund, eja Zot, dhe pro. Dhe qarë ndodhi me ne, vlezër? Kur ne thirëm Zotin, qarë ndodhi me ne? Pam motra dhe vlezër që gjërat që ne na ishin bërë pengesë, gjërat që na kishin sklavëruar, motra dhe vlezër, aleluja, shiknim që qliroheshim. Dhe kujtoni gjithë se cili kur pranuam Krishtin, motra dhe vlezër, aleluja, sa të çliruar dhe sa të lirë ishim. Si vepronim, motra dhe vlezër, dhe nuk na bënte përshtypje asnjë lloj gjeje. Pse? Sepse vraponim në Krishtin. Dhe shpirti ynë thriste e kam gjetur Krishtin. Nuk shikonte jam pa punë, motra dhe vlezër. Nuk shikonte problemin që kam me fëmijët. Jo, motra dhe vlezër, por kishte një gëzim kaq të madh brenda në zemrat tona, sa shkonim kudo, reflektonim gëzim. Pse? Sepse kam gjetur Krishtin, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe me ziprisnim që të vinim në bashkësi. Me ziprisnim që të ishim gjithë bashkë. Do na flas Zoti sot. Të këtim besimin nga Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse e pa më dorën e Zotit se si na çliroi nga lidhjet që ne kishim. Ashtu si apostujt, vlezër, mrekulloheshin me praninë e Zotit, me ato që ka bënë Zoti dhe thoshin, kush është ky që dhe era dhe te ti i binte? Edhe shpirti ynë, edhe ne, motra dhe vlezër, kjo mrekulli vepronte në ne dhe thoshim, Zoti është Zoti ynë. Zoti mund ta bëjë një gjë të tillë.
Për çdo sëmundje motra dhe vlezër, kishim dëzim dhe doshim, do vëm në Zotit, do t'i themi Zotit, dhe Zotit do të ma japë. Do vetë t'ja kërkoj Zotit dhe Zotit do më shërojë, dhe ne mrekulloheshi, vla. Erdha u luta, dhe Zotit më shërojë nga ajo sëmundje që kisha. Dhe Zotit bëri një vepër në mua. Dhe Zotit motra dhe vlezër mrekullonte familjen tonë, në vdije e mërë të shërë. Kjo ishte gjë e mrekullueshme, që ne shiknim, por shiknim dhe të tjerët. Shiknin dhe të tjera dhe toshin, si mundet që një njeri të ndryshoje, si mundet që ky i droguar motra dhe vlezër të lërë drogën dhe të adhuroj Perëndinë dhe të bëhet një familjar motra dhe vlezër. Një njeri bigjos motra dhe vlezër e kalon të tërkor dhe u shlirua nga bigjosi. Një njeri motra dhe vlezër që lofte vazhdimisht shtëpinë e ti motra dhe vlezër në kumar. Zoti motra dhe vlezër e shlirote nga kërgje e falenderojnë Perëndinë. Kjo ishte vepra motra dhe vlezër që Zotit bënte në ne, për të na treguar se kujt Zotit motra dhe vlezër i jemi dorzuar, se kë Zot ne vëmë dhe adhurojmë. Dhe duke na bindur motra dhe vlezër, aleluja, na bashkoj të gjithve dhe na bëri një popull. Na bëri popullin e ti të veçantë, që nuk ka lidhje motra dhe vlezër, aleluja, me botën. Një popull të veçantë që janë qytetarë qiellore që i përkasin Zotit, motra dhe vlezër. Që se cilin nga ne Zoti e bleu me gjak, motra dhe vlezër. Aleluja! Të falenderojmë Perëndinë. Dhe thotë, qëndroni, motra dhe vlezër, në fjallën time. Qëndroni tek unë, thotë Zoti, motra dhe vlezër. Pse? Sepse Zoti ka përgatitur diçka të madhe. Që asë mendja e njeriut, asë njeri, motra, nuk mund ta fantazoi, motra dhe vlezër, se cili është ai qytet që Zoti ka përgatitur për ne. Nuk mund ta shkojmë në mendje, motra dhe vlezër, aleluja. Lotët e mia dëgjuam një këngë tani që po vini, motra dhe vlezër, në qiell do të thajë. E imagjinoni që bota na sjell trishtim, që bota na mundon, që është e ngushtë kjo rrugë, motra dhe vlezër, aleluja. Por ama do vi ora që lotët do të thajë në qiell. Do vi ora, motra dhe vlezër, që ju thot do të hidheni si viçat që dalin nga stalla, do të përdëlejeni. Për këtë jemi thirrur, motra dhe vlezër, aleluja. Që ne të jetojmë në përjetësi në praninë e Perëndisë. Sepse është kaq shumë e madhe dashuria e Zotit, motra dhe vlezër, për ne. Sa erdhi nga bleu me gjakë, jo me fjalë, motra dhe vlezër, por me vepra. Kjo ishte dashuria e Perëndisë që ne e pamë ku në kryq. U flijua për ne, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe na qojti bitë Perëndisë. Bitë Perëndisë të ngjashëm me te, ku, motra dhe vlezër, do të ngjajmë me Jezus Krishtin. Në atë rrugë drejt kryqit të Golgotës, motra dhe vlezër. Dhe kjo rrugë që ka nisur Zoti me ne, motra dhe vlezër, është rruga e kryqit. Që ne do të ecim, motra dhe vlezër, duke çfarë? Duke kryqëzuar dëshirat tona mishore, që në mbajnë në pengë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe Zoti thotë me profeci, motra dhe vlezër, do të çliroj popullin tim nga çdo lloj lidhje që ka në këtë botë, që të jetë i lirë, motra dhe vlezër, për të ikur në qiell. Kjo është vepra e Zotit dhe dashuria e Perëndisë në ne. Dhe na tregon tani një fjala e Perëndisë, motra dhe vlezër, çdo pika vlezërit e mi, thotë nëse dikush, thotë se ka besim, por nuk ka vepra. Çdo pika, thotë motra dhe vlezër, aleluja, që ti thua unë jam besimtar. Nëse ne nuk jemi dritë, motra dhe vlezër, nëse ne, motra dhe vlezër, nuk jemi vlezër, çdo pika, motra dhe vlezër, aleluja, vlezër e dimish, do të thotë motra dhe vlezër, kemi njatë. Marim të një të njakë, motra dhe vlezër, aleluja. Kemi të një të në frymë nga Perëndia. Dhe fryma e Perëndisë, motra dhe vlezër, është paqe. Dhe fryma e Perëndisë është dashuri. Nëse nuk kemi, motra dhe vlezër, këtë frymë, nuk kemi nga Perëndia. E falenderojmë Perëndinë. Dhe duhet, motra dhe vlezër, fjalë na mëson të kontrollojmë veten në këtë pasqyrë. Nëse ne nuk kemi vepra, motra dhe vlezër, aleluja, gënjejmë veten. Gënjejmë veten, motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse ato çka ne bëjmë është drita ku njerëzit shohin, ku vlezërit shohin, motra dhe vlezër, lavdi emri të shenjtë. Dhe adhurohet emri i Perëndisë me ato çka ne bëjmë.
Jo me ato që ka ne besojnë, më të rrëve të zë. Qëka ti si thotë fjalla e përëtisë? Çdo pika, më të rrëve të zë, aleluja, nëse dikush thotë se ka besim dhe nuk ka vepra, a mund të shpëtoj atë besimi? Dhe më poshtë, më të rrëve të zë, bërë një krasim, zoti, dhe thotë. Eshte njësoj, më të rrëve të zë, si kur thotë, një vllau se një motër janë zhveshur, ju mungon ushqimi i përditshëm dhe dikush nga ju ju thotë shkoni në paqe, ngrohuni dhe ngopuni. Çfarë bëri motra dhe vëllezër ky njeri? U ngop, u vesh motra dhe vëllezër, aleluja. Nëse ne me vepra nuk tregojmë dhe nuk i japim atij atë që ai ka nevojë. Vepra, motra dhe vëllezër, thot fjala e Perëndis, tregojnë dashurin që ti ke. Përshimin që ka ndodhur në ty, motra dhe vëllezër, aleluja. Po kështu është dhe besimi, në qovë se s'ka vepra, është i vdekur në vetë vetë. Besojnë në Zotë, motra dhe vëllezër, aleluja, por brënda neshtë nuk kemi dashurin. Besojmë në Zotë, motra dhe vlezër, aleluja. Profetizojmë, motra dhe vlezër, aleluja. Bushemi plot me frymë, motra dhe vlezër. Predikojmë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe nëse s'kemi dashuri, që me përbëjmë, motra dhe vlezër, aleluja? Vepra e Zotit që erdi në ne dhe ne pam ishte dashuria. Ne pam dashurin e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Një kujdes të Zotit, vlezër, aleluja. Në atë ditë shumë do të thonë, a nuk profetizuam ne në emrin tënë? A nuk nxorëm demonën ne në emrin tënë? Dhe Zoti do t'ju thotë atyre, s'ju kam një urkur. Pse po tra dhe vlezër s'ju kam një urkur, do t'ju thotë? Sepse po tra dhe vlezër t'la di e në të shenë. Nëse nuk e bëjmë me dashuri, Zoti mi gjenë. Nuk vlenë. Sigur gjithë pasurin ti me të ndaja për të varë fritëzot dhe trupin tim të jepja të digjej, thot motra dhe vlezër. Dhe këti gje, vepër, nëse nuk e bëjnja me dashuri, nuk mund të më vlejnë. E rëndësishme nga të gjitha gjarat motra dhe vlezër, dashuria. Po qarë është dashuria motra dhe vlezër, aleluja? Dashuria është Krishti, motra i më vlajim, aleluja, që ne e pamë. Perëndin askush nuk e pa, motra dhe vlezër, aleluja. Por dashurin e Perëndis e pa më. Ku e pa më, motra dhe vlezër? Tek Krishti. Në krysh. Po kështu dhe besimi, në qofë se s'ka vepra, është i vdekur në vetë vete, thot. Po dikush do të thotë, ti ke besimin dhe unë kam vepra. Më trego besimin tënë pa vepra të kua. Mundet, motra dhe vlezër. Unë besoj. Ku ta shok? Ma trego, thot motra dhe vlezër, mundet dikush ta tregoje besimin që a i ka tek Perëndia pas një loj vepre? Qfar bërë? Dhe thot këtu. Ti beson se ka vetëm një Perëndi, thot motra dhe vlezër, mirë bërë, thot. Edhe demonët besojnë dhe dridhe, thot. Shkuni, motra dhe vlezër. Beson që ka vetëm një Perëndi. Mirë bërë, thot. Edhe demonët e besojnë një gjithë. Që ka frikë. Ma dëshiron të kuptosh ti o njeri i kotë, se besimi i pa vepra është i vdekur. I thot njeri i kotë, këti njeri u që beson të Perëndia, motra dhe vlezër, aleluja. Por s'ka vepra. Është njeri i kotë, thot. Dhe thot, Abrahami aty në, a nuk u qfajsua me anë të veprave, kur ofroi birin e ti Isakun mbi altar. Beson të motra dhe vlezër, aleluja. Ku do të shikon të Perëndia, motra dhe vlezër? Ku do të shikonim ne? Sepse fjala e Perëndis shpesher në thotë motra dhe vlezër, të gjitha gjërat që u profetizuar në fjallën e Perëndis, të gjitha gjërat që tu e në fjallën e Perëndis, janë për ne! Janë për ne, motra dhe vlezër, aleluja, që besimi ju në të rritet të forcohet, dhe ne, motra dhe vlezër, të jemi vërtet dritë në këtë botë. Që ti jepet lavdi Perëndisë, motra dhe vlezër, në përmjet besimtarve, në përmjet atyre që me vepra tregojnë dashurin që kanë për Perëndin. Dhe thot,
Atin Abraham, a nu cu fai sua me antë veprave, kur ofroi i biri në vetë. Bia ta. Dëgjoj i fjallën e përëndisë, më frate Lezër, aleluja. Dhe jubim. Jubim, më frate Lezër. Dhe bëri vepër. Jubim fjallës të përëndisë, dhe mori birin e ti, thotë dhe të vëri bia ta, për të frijuar përëndisë, më frate Lezër. La i e më shënë. Sa e madhe, më frate Lezër, aleluja, është besimi. Dhe në tiri sa i madhe është besimi, më frate Lezër. Duke parë vepra, e një njëri ushoj sa i madhe është besimi. Lezër, aleluja. Ti e shek se besimi vepronte bashkë me veprat, dhe se në përmjet veprave, besimi përsose. Në përmjet atyre që bënte, thotë mëtër, përsose i besimi që kishte tek Perëndia. I kim bashkë, mëtër, dhe Lezër, aleluja. Kështu përmbush shkrimi që thotë edhe Abrahami i besoi Perëndisë, dhe kjo ju numërua për drejtësi dhe u quaj mik i Perëndisë. Miku i Perëndisë, do të Lezër, aleluja, Abraham. Sot ne bi të Perëndisë nga quaj në motra dhe Lezër. Pse? Sepse nga ka dhe nga fryma e vetë, nga vdi e në shenë. Nga ka dhe në fjallën në motra dhe Lezër, që askush të mos i ka smajtës as vjatës. Në përmjet fjallës të Perëndisë të shojnë, vetën më të ratë e Lezër, aleluja. Nuk është fjalla që të shojmë gabimet e njëri tjetëri. Fjalla është të korrigjojmë vetën, sepse nga mëson Zoti. Mos shiko, thotë më të ratë e Lezër, në mishtën, në syrin e motës, në syrin e vlajë. Por shiko, frarin që ke në syrin të. Që do të thotë më të ratë e Lezër, aleluja, vetëm Zoti është aji që nga mëshirot dhe nga mbankë të të qita. Nga pjehe më të shenë. Dhe bëm vepër, më të ratë e Lezër, Zoti. Për t'i dhe nga vdi vetëm Perëndisë, më frate Lezër. Ju shikoni, pra se njeriu çfaqësohet nga veprat, dhe jo vetëm nga besimi. Gjithashtu, a nuk u çfaqësua edhe Rahabi Lavirja nga veprat, kur i priti të dërguarin dhe i përsolli ka një udhë tjetër? Bëri një vepër, më frate Lezër, aleluja. Bëri një vepër, çliroi i u tregoi një rrugë nga të dilni të dërguarit, thotë motra dhe Lezër. Dhe ajo u shpëtua. La vdire e këtë shajnë. Dhe të thotë në fundë fare, motra dhe Lezër të parë në 26. Sepse, sikur se trupi pa frymën është i vdekur, imaginoni motra dhe Lezër që thotë. Trupi pa frymën është i vdekur. Kështu është i vdekur, motra dhe Lezër, aleluja, ashtu edhe besimi pa vepra, thot, është i vdekur. Si mundet, vla, që të bëjmë vepra, është problem. Si mundet që ne të kemi fuqi, që të përvalojmë dhe vështirësi që da dani për para, që të nga logaritën vepra, motra dhe Lezër, aleluja, kur Zoti thotë, ju nuk mund të bëni do të asë gjapa mund. Është pikërisht, motra dhe Lezër, marrëdhënia jonë me Perëndinë. Marrëdhënia jonë me Zotin, më frate. Unë nuk do t'ju lë kur vetëm, thotë Zotin. Si s'do jemi vetëm, më frate, vetëm. Kur njëri ju jeton dhe e do Perëndin me gjithë shpirt, me gjithë zemër, me gjithë mendje. Atëre njëri ju, më frate, vetëm, robë për Perëndinë. Dhe nuk është vetëm sepse do t'jap ka fryma i me, thotën. Dhe a i do t'ju udhëzoj dhe do t'ju drejtoj. Që do t'jetë përgjithmonë me ju. Nuk u di që jemi me. Ka vetja, motra dhe Lezër, por u diqemi nga fryma e Perëndisë, nëse vërtet, motra dhe Lezër, do të zdojemi në Zotë. Jetojmë në praninë e Perëndisë, në dhomën tonë të fshekë të shkoj dhe flasë me Zotë. Në bashkësi me Lezërit, shkoj të digjoj zërin e Perëndisë, motra dhe Lezër. Sepse aty shërbet, e shërbetësë, nëse unë jam pjesë e bashkësisë. Gjese cili, motra dhe Lezër, është gjymëtyrë, në këtë bashkësi, dhe sjellë motra dhe Lezër, aleluja, diçka, një shërbes që i ka vërë Zoti. Po, unë s'kam do një shërbes të madhe, jo motra dhe Lezër, që t'i gjithë kemi një shërbes dhe di Zoti pse jam këtu. Dhe di Zoti se çfarë motra dhe Lezër, aleluja, roli ka mund në këtë bashkësi. Mjafton që marrëdhënia ime me Perëndinë, motra dhe Lezër, të funksionoj. Sepse nuk mund të funksionoj, motra dhe Lezër, aleluja, njëri i shkëputur ka kisha.
nuk mund të funksionoj. Sa të du në timo të radhe vlezër të ketë barë, nëse nuk është në bashkësi, nëse nuk i shërben këti trupi vë të radhe vlezër, që vlerë ka? Mund të shërben dora jashtë trupit vë të radhe vlezër, të kujt i shërben? Kujt i shërben një dorë jashtë trupit? Pra ndaj jeni ka që të domosdoshëm për të qenë të gjithë bashkë. Dhe kjo është kisha e parë më të radhe vlezër si pas fjallës të Perëndisë. Ata ishin gjithmonë bashkë. Çdo gjë e kishin të përbashkët. Këmungullës në zbatimin e mbësimit të apostujve. Në bashkësime njeri tjetër. Në tyri e bukës më të radhe dhe në lutje. Kjo ishte jeta e të krishterit.